Viti I ri arsimor është në prag dhe në shkollat nënvjeçare dhe të mesme që mbulon zyra vendore arsimore Durrës, po bëhen përgatitjet e fundit për mbarvajtjen e tij. Problematika kryesore në këtë vit të ri shkollor mbetet rindërtimi I shkollave të shembura për shkak të dëmtimeve që pësuan nga tërmeti 26 nëntorit 2019. Në bashkin Durrës janë 12 godina arsimore që janë rindërtuar nga e para, ndërkohë që janë 13 shkolla që do të zhvillojnë procesin mësimor në turnin e dytë në shkollat pritëse. Bashki është marrë me dyërje, është marrë me mirëmbajtje që shkollat kanë pasur nevojë. Shumica e gjimnazeve të qytetit Durrësit, po dhe rrethinave e kanë, pra janë vazhdojnë në turnin mbas dite. Kjo e vështirëson procesin. Megjithatë ne kemi marrë masa bashkë me drejtuesit e shkollave, me bashkinë, me stafet pedagogjike në mënyrë që mos ketë asnjë problematik në procesin e mosimdhënies dhe mosimnxënies. Në prag të nisjes së vitit të ri shkollor konstatohet një rënje e numrit të nxënësve, rënje kjo më e ndjeshme në arsimin e mesëm. Sipas drejtoreshës së ZVA-s Amarilde Thërmija, kjo lidhet me fenomenin e emigrimit, planifikimin familjar, por të zhvendosjen e nxënësve nga arsimi publik drejt atij jo publik, për të evituar mësimin pas dita. Të vit shkollor do të ulen për herë të parë në bankat e shkollës 1515 nxënës, ndërsa në total janë 28931 nxënës që do të frekuentojnë arsimin parauniversitar në bashkinë Durrës. Për të tretin vit radhazi, rreth 4000 nxënës do ta zhvillojnë mësimin pas dite në shkollat pritëse. Në një komunikim zyrtar që Durrës Lajm pati ditë më parë me UNDP-n, mësuam se procesi I rindërtimit të objekteve arsimore në kuadër të programit EU for Schools pritet të përfundojë brenda vitit 2023.